Të doja që të ndaja diçka të cilën e kam shkruar për ju të dy sigurisht, tu, po më së shumti për ata që na dëgjojnë dhe na shohin. Në radhë të parë për veten, ë, po që përfshihen të gjithë. Pa hënjer. Okej. Okay. Ndoshta nuk je thyer. Ndoshta je një luftëtare që me të vërtetë e vuri veten në procesin e rindërtimit të vetes për të zgjuar me natyrën e saj të vërtet. Ndoshta natyra jote është të rinovosh, të rindërtosh, të rikstrukturosh dhe të gjesh mënyra të reja për të forcuar veten dhe për të ecur përpara. Ndoshta është fisi, komuniteti yt, ose grupet shoqërore të cilave i përket dhe për të cilat kujdesesh që kanë nevojë të madhe për një luftëtar. Ndoshta njerëzit që nuk i ke takuar ende, kanë nevojë për dikë që t'i mësoj se si të bëhen luftëtar. Jo. Nuk është se duhet të jesh luftëtar. Po për hir të vetes dhe të tjerëve, më mirë të kesh një luftëtar në kopësht në vend të një kopshtari në luftë. Ti ndoshta e futur në procesin e të mësuari se si ta shohësh me të vërtetë botën për te asaj që takon syri. Ndoshta është natyra jote të aktivizosh intuitën tënde, të shohësh bukurinë, mundësinë edhe bollokun ku të tjerë ndoshta shohin shëmtinë dhe mungesën. Ndoshta njerëzit që nuk i keni takuar ende duhet të dinë se si ti shohin gjërat me të vërtetë. Ndoshta ti nuk je e humbur. Ndoshta jemi të vërtetë një udhëzuese që e vuri veten në procesin e të mësuarit se si të kthehej në shtëpi. Ndoshta është natyra jote të dish gjithmonë se ku është shtëpia, pavarësisht se sa larg endesh. Në fakt, shtëpia jote je ti. Oh. Interesante. Faleminderit. Shumë bukur, më pëlqeu. Më kujtohet një poezi që bëja unë në vjeçare. Kam një blog me poezi. Mundaj sjellësh. Po ti do të sjellësh ato. Po lexojmë. Po janë shumë fëminore kështu. S'ka lidhje ndonjëherë fëmijët shkruajnë gjëra të bukura. Një bog interesante dhe fëmijët. Kam qenë unë dikur fëmijë. Vëm një bazë me karton reflektuese dhe... si ishte Enxhi. E bukur është që po dua një bazë reflektuese. E bukur është që shiko. E keni vërejë që ndoshta sa herë kemi vështirësi ose duam të arrijmë diçka tjetër, kthehemi tek fëmijëria. Gjithmonë kërkojmë veten tonë të vogël, çfarë kemi dashur, çfarë kemi ndërruar. Sa tërë shikonim gjërat më pas. Po e di për çfarë më vjen keq mua që kur isha e vogël shkruaj, ndërsa tani nuk e kam më këtë. Mund t'i rikthesh. Nuk i rikthe, po këndoj dhe pikturoj në momentet e vështira, imitoj talentin. Po nuk thon që kemi gjithmonë, kjo është ideja se qartëson edhe mendimet e tua. Po kemi një fëmijë brenda vetes, është gjithmonë ai fëmia i lënduar brenda. E mirë është ta zgjojmë një burri kështu 2.20 m që ka një fëmijë të lënduar që qan brenda. Po janë është më kështu në për patjetër. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi Eri. Good morning. Mirë se ju gjeta. Mirëmëngjesi Eri. Edhe komplimente për gjitha mesazhet. Faleminderit shumë. Një bërë shumë e bukur Jeri. Faleminderit. Por jetë shkëputemi pak nga ty për dhe fituesin e pyetjes së mamës. Nuk vërtitesh. Atëherë, kjo është era e fundit që 45% e njerëzve janë marrë me sport gjimnazi, që në gjimnaz kur luanin voleboll me shokët e klasës. Një pjesë e mirë e njerëzve, 45% nuk kanë shkuar në palestër më, s'kan bërë asnjë aktiviteti sportiv, nuk është gjë e bukur po. Nëse gjithsesi për atë që e gjeti ka një kupon nga Enzo Attini, quhet Alba dhe i mbaron numri me 128 urime ke fituar kuponin nga Enzo Attini. Urojmë të palestër të paktë. Shumë mirë. Po quhet kurset ndeshje për shkakun, nuk quhet sport, domethënë se. Po patjetër, quhet me birrë në dorë sidomos. Ulur do të kemi 5 bira gjatë ndeshjes në lokale dhe po lodot vë lodot ose i djeg në gjumë kalori. E vërtet. Ka teknika. Tani rikthehemi tek Jeri. Teknika për të djegur po. Na fal Jeri, tani mund të flasësh. Ne kemi sot në live from Tirana. Atëherë sot do të flasim për një temë që un personalisht e kam shumë për zemër, 5 vende në Shqipëri që patjetër duhet i vizitojmë dhe 5 vende jashtë Shqipërisë që sigurisht një herë në jetë mirë është ta bëjmë një udhëtim të tillë. Dhe për të folur për këtë do të kem dy miq në studio, është Flora Xhamani Baba, që do të flasë për Shqipërinë duke qenë ekspertë turiste, turizmit. Një kuptova. Është turiste, sigurisht. Edhe Rezar Xhaxhiu që do të merret me këtë pjesën jashtë Shqipërisë nga eksperjenca e tij, duke qenë se është një njerëz që ka udhëtuar dhe vazhdon të udhëtojë shumë. Tani Jeri na tregon vetëm dy vende, një nga Shqipëria dhe një jashtë. Ne më tregon nga vetja jote. Mua më pëlqen dhe do ta them gjithmonë, jam e dashuruar me Parisin, kështu që nuk e ndryshoj, kjo është e para në listë jashtë Shqipërisë. Pastaj Edit Piaf. Okej. Pastaj duke qenë se nuk e njoh shumë mirë veriun e Shqipërisë, do të zgjidhja tjetër Verion edhe për ta eksploruar pak më shumë. Është vërtet, është pak malore. Jo, është e bukur. Pastaj gjëra sigurisht. Dhe njoh shumë pak.
pak. Një kartoline vërtet është. Ta studioj më gjatë. Shumë mirë. Dhe pastaj do të lër pas dore te Pelenën. E kam shkuar, kam shkuar. Atje lu kam rënjët. Nga një vica, kanjone. Janë shumë bukur. Kolonja nga ca vendet mrekullueshme, pastaj nëse do e kështu. Kanjonet e Skarbarit. Tani lista shumë e gjatë, ju më thashni. Shumë e gjatë, shumë shumë e gjatë. Ballçi është i rëndësishëm. Tema shumë e mirë. Më pëlqen, do të dua të dëgjoj edhe nga zoti Xhaxhiu për përshëndetje me qira fjala për vendet jashtë, po edhe nga Flora për vende që duhen vizituar patjetër brenda Shqipërisë. Pastaj do të flasim për sistemin imunitar, dhe duke qenë se është kjo ndryshimi i sezoneve, çfarë duhet konsumojmë, si duhet përgatitemi për të bërë ballë edhe virozave të smirës. Që nga një revistë radiofonike sot, një revistë vërtet, jo, më rani shumë e bukur. Dhe për këtë do të kem të ftuar Hyrida Basha, që është nutricioniste. Perfekt. Super. Fletoni bashkë me Jerin sot. Do të jem me Live from Tirana. Tani është edhe fituesja e quizit muzikor për ditën e sotme, e cila ka një numër që mbaron me 241. 241, ajo ka thënë se është Santana me Smooth, që është kënga që ne fshinim atje. Disa janë gatruar me Jovanotin, L'Ombelico del Mondo, se dhe ka një moment aty që ngjan me këtë, por është tjetër. Kështu që është Smooth nga Santana dhe Rob Thomas, duhet të shtojmë. Dhe është kënga e fundit për sot, kështu që komplimente 100 euro nga Kiss Dance, shkojmë për 241-in. Dhe ne do të kthehemi sërish nesër me një wake up tjetër. Mirëmëngjes dhe miropafshim në një tjetër kohë. Ju kemi shumë gjatë.